momentin kur ka filluar dita hënë, dy konvikte, konvikti 3 dhe konvikti 8 që ti tërhiqin gjesendet, janë lajmëruar disa student që kanë mungesa të gjesendet të tyre, si rroba, pajisje, erë, gota, bakale, kështu me radhë, dhe ne gjitha këto raste, i kemi evidentuar, kemi marrë deklarata nga studentët, dhe gjitha këto raste, ne i kemi proceduar në bashkëpunim me policinë e Kosovës, që të hetohen, të analizohen, njërë që të vinë deri te vërteta se ku kanë mbetur këto gjësende, eventualisht nëse kanë humbur ose jo.